Sot në ka ndodhë një gjarje tragike, shumë keq, me kena u shokun Arjan Docin, për një ortek. Zdi, jena shumë tupt, jena... Janë konë jashtë pistës, janë skiator të mirë për orteku se vetë. Joni shok për jatimve, ka pasa i rëbegi nuk ka qelë, ka pështu. Kurse Arjani ka metë, na jena munu shumë shpejti, kena nxerë. Muj me thonë 50 minuta, 45 minuta që ashtu t'jena organizu, jena kom 50 veta të e lypë. Po, kër e gjetëm, kena u shokun. A më në shumë nga përshku momentet e gjetjes të ndurit dytë që da u konë gjenë janë timë në mentalja? Po, ej, masi e po më konë mirë, u të shu, tu e se këqyrëm fort ato, e lypëshim këtë qetërin, se ne gjojshim Arjanin, e lypëshim me gjetë, mervesh. E aj, s'ka kur gjo, mirë është aj, po kurse kjo, nala, gushlime familjes Doci, gushlime kësë është një stonë këtu në Brezovic, gushlime dhe juve.